Kur në antajnë më pak se 3 muaj nga zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, listat e kandidatëve për deputet të forcave politike që do të marrin pjesë në garë nuk janë bërë publike, megjithëse amendimet nuk mungojnë. Ndërkaq, drejtuesit e tyre, ku përfshihet edhe kryeministri i vendit, Edi Rama, një herë edhe drejtues i Partisë Socialiste të Shqipërisë, kanë të drejtë të garojnë në 4 qarqe. Kreu i qeverisë i pyetur rreth kësaj zgjedhjeje, u përgjigj se nga Vlora nuk e hiq dorë, por shtoi se edhe Durrësit i ka një borxh. Por është e sigurt që Vlorën unë nuk e lë dhe Durrësit i kam një borxh. Ndërkohë, mëngjesin e kësaj të hënë, kryeministri Edi Rama ka mbledhur në selinë e Partisë Socialiste drejtuesit politik në nivel qarqesh. Në Durrës këtë funksion për të majtë të kryen Adrian Çela, një herësh edhe administrator i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike.